Ashtu si Albin Kurti dhe Aleksandar Vuçiç në fakt janë shprehur se janë të gatshëm që situata në veri të mos precipitoj. Por në fakt, për momentin kur flasim, situata në veri është shpërthyese, literalisht. Çfarë rrezikon Kosova nga situata në veri? Po, ka një dallim të madh, ka shumë dallime midis dyve, por një prej dallimeve të mëdha është që Vuçiç po kërcënon të futet Kosovë me ushtri. Nuk është hera e parë, po financon dhe po organizon me urdhër të tij, drejt për drejt, krime terroriste në pjesën veriore të lumit Ibër, ku janë hedhur granata, është shtën me armë zjarri, është plagosur tashmë një oficer, është shtën edhe ndaj gazetarëve, dhe çdo ditë ka incidente të tilla të provokuara pikërisht prej këtyre strukturave paralele kriminale me akte terroriste tashmë, dhe nuk është hera e parë nga Beogradi. Nga njëra anë, nga ana tjetër, ama duhet të themi që kjo situatë e brisht që është sot në veri nuk ja nisi me qeverinë Kurti. Ka pretendime se veria e Kosovës më herët po integrohej. Ai lloj integrimi për bindjen time të thellë ishte një integrim për në Serbi. Sepse aty paguaj me dinar, nuk respektoheshin ligjet e Kosovës, paguheshin taksat, vazhdonte kontrabanda e lirshme, ka pasur vrasje të policëve të Kosovës në 2011, ka pasur vrasje si Enver Zimberi, ka qenë i vrarë një prej civilëve të Kosovës që banonte në pjesën veriore, si Selver Haradina, është vrarë një nga politikanët serbë, to janë vite 2011-2012, por nëse njërëzit mendojnë që me kohën u përmirësua situata, 2018 u vra Olivero Ivanovici, politikanë serbë, para zyrës të ti në pjesën veriore të lumit Iber, dhe ka pasur dhe herë të tjera barikada, të shtëna dhe granata. Dallimi është që kësaj radhe, shteti i Kosovës, institucionet e Kosovës, nuk po pajtohen me këtë gjendje kaosi, me këtë gjendje kriminaliteti, kanë bllokuar rrugët e kontrabandës, kanë bërë me 10 aksione të suksesshme, kanë vendosur kontroll si kur më parë ndaj në gjithë brezin kufitar Serbi-Kosovë në pjesën veriore të Kosovës, dhe janë futur dhe sigurisht me polici dhe me forca speciale për të siguruar dhe të themi qetësin, rendin dhe sigurinë fizike të çdo qytetari, jo thjesht të shqiptarëve. Nuk duhet harojmë që janë pikrisht serbët aty që në pjesë madhe mbahen peng nga këto struktura paralele kriminale dhe duan shërohen prej tyre. Vuçiçi është me drejtë i shqetësuar. E them me të drejtë sepse nga këndvështrimi i tij, aty në njërën anë, brenda Kosovës, po i humb kontrolli që kishte më herët mbi pjesën veriore, të cilën ai e shifte thuajse të shkputur nga Kosova dhe gati për ta integruar në Serbi, nuk duhet harojmë planin tashmë të vdekur të shkëmbimit territoreve që e kanë mbështetur dhe politikan në Kosovë e në Shqipëri. Së dyti, ai është i shqetësuar sepse fushata gjenocidiale e Putinit në Ukrainë nuk vajti ashtu siç priste Serbia.